qenë vetëm në rang drejtorësh. Mund të shkoj SPAK, pra këtu e kalon, këtu jemi për te raportimit, duaj një opinion të ndit. Mund të kaloj SPAK-u rangun e drejtorit për shkuar më tek drejtuesit, ministrat? Tani shkojmë tek superfuqia e SPAK. Unë them që duhet ta kaloj. A do të mundet? Këtë nuk di ta them, por unë them që duhet ta kaloj. Në çfarë kuptimi duhet ta kaloj? Sepse SPAK-u sot për sot, duam apo nuk duam ne, është një institucion i ngritur në kuadër të reformës në drejtësi dhe nuk është për të hetuar aty atë shkallën e zjarr fikse së Durrësit që u shkaktua një dëm prej 600 apo 700 euro, por është për të hetuar miliona euro që viden nga institucionet shqiptare. Është për të hetuar zyrtarët e lartë të korruptuar dhe të lidhur me krimin organizuar. Është për të hetuar vjedhje në mënyrë të tmerrshme ditën për diell nga këto zyrtar dhe për të hetuar pastrimin e parave. Mjafton të shikosh të gjithë njerëzit e lidhur me zyrtarët e lartë kanë 3 ose 4 kompani dhe mjafton të shikosh transakcionet e këtyre kompanive se si ditën X, pra para 5, 6 apo 7 vjetësh, kishin zero kapital, nuk kishin bërë asnjë punë me shtetin, pra tendera publik dhe pa pritmas në 3 apo 4 vjet, këta kompani janë bërë multimilionere dhe kanë një portofol të jashtëzakonshëm parave. Kaq mjafton dhe s'ka nevojë SPAK-u të bëj matematik. 1 plus 1 bëjnë 2, mbaron këtu diskutimi. Pra, një zyrtar i cili merr një rrok prej, po marrin më të lartën, 2.5 milion lekë të vjetra. Si mund ta justifikoj një pasuri që bën 250 apo 300.000 euro një vit? Nuk mund ta justifikoj dot. Mjafton bëj këtë matematik dhe duhet ta bëj. Dhe duhet ta bëj dhe në këtë aspekt a do ta bëj? Jam e dyzuar për ta thënë, sepse thash që ky hetim ndaj zotit Berberi është vetëm ngritja e siparit, pra vetëm ajo hapja e perdes. Se si do të luhet shfaqja deri në fund? Unë jam aty te dera e SPAK-ut për ta parë me shumë kujdes edhe për t'i kaluar dhe ju siguroj, sa herë që ka dështuar SPAK-u, aqherë ka marrë fshikullime edhe nga unë si gazetare, por edhe nga shumë kolegë të mi. Por Klodi, duke qenë se je aty, shikon dhe vëzhgon gjithçka, raporton në kohë reale. Dua të të pyes në perceptimin tënd, sa dhe si po trondit SPAK-u? Në çdo nivel flas. Tani un kam një kritik për SPAK lidhje me ato parakalimet. Ne kemi diskutuar. Lidhje me ato parakalimet të disa zyrtarëve të lartë që për shembull hyn në Beqja del Gjiknuri, pastaj të nesër më shkon Ervin Mete, pastaj vjen një ministër tjetër, pastaj shkon nuk e di se s'më vijnë gjithë emrat, duke qenë se nuk shoh dhe shumë parlament. Problemi është që shpesh herë SPAK-u është shumë hermetik dhe i mbyllur dhe nuk më pëlqen strategjia që ka zgjedhur SPAK-u për të bashkëpiseduar me publikun, sepse publiku është i jetur për transparencë. Imagjinoni një politik 30 vjeçare që ka vjedhur taksat e shqiptarëve dhe ka abuzuar me taksat e shqiptarëve. Kështu që në këtë kuptim nuk mund të vijojë kjo historia që ministrat dhe ish-ministrat të cilës do kohë dhe qeveri na kalojnë përpara syve dhe thonë erdhëm këtu te SPAK-u se na pyetën për ca gjëra, por ne nuk flasim dot se ne kemi zbatuar detyrën. Në kuadrin e hetimit dhe ne kemi zbatuar detyrën. Kjo nuk më pëlqen, është një show që personalisht me zi e ka përdit. Por çfarë duhet bërë? Çfarë duhet bërë? Duhet bëj transparencë Nisida dhe Klevis, sepse në fund fare janë parat tona, nuk janë parat as të Belinda Ballukut, as të Arben Ahmetajt, as të Erion Velis, jo, as të Edi Ramës, as të Sali Berishës. Në momentin që një zyrtar i lartë është në hetim për një vepër caktuar penale, do duhet që prokuroria posaçme ta bëjë këtë në mënyrë urgjente, sepse në fund fare sot kemi një zyrtar më të lartin ndër postet më të rëndësishme në Ministrinë e Infrastrukturës dhe Energjisë. Dhe që normalisht ky njeriu tani do dalë nesër zonja Balluku dhe do thotë kam ngrënë darda pas shpinës time. Boll me këtë histori, nuk ka më, të gjithë kanë ngrënë darda pas shpinës tonë. Unë këtu nuk kaloj dot një dy radhësh pa e korrigjuar redaktori, kryeredaktori, drejtori, etj. Pra nuk e kemi për kuptimin e përgjegjshmërisë. Unë nuk e shikoj histori individuale. Unë e shikoj këtë si një korrupsion i shtrirë në të gjitha degët e të gjitha ministrive. Në rastin konkret jemi tek infrastruktura dhe energjia. Të shohim deri ku do të shkojë SPAK.